Në fakt me humor për para, se të fillonin vetëm pak minuta për para, po diskutonin që Edira në fakt e ka bërë këtë ikje ardje. Do më, kur të shikojmë ty, ka një loj optimizmi që zdo jemi 512.000 banor në 2100-ën. Disa herë, në fakt, besoj që nuk kam qenë, ka disa njerëz si puna ime, që kemi ikur në fillim të viteve 2000 për të studiuar jashtë, kemi tentuar të rikthehemi dhe ka pasur një val të madh rikthimi të studentëve që kanë studiuar jashtë dhe shkuar në rrjeti. Jam kthyer për herë të parë në 2005, pastaj ka prapë studiuar, jam kthyer në 2011, jam kthyer sërish nga Amerika në 2018, do të thënë kam ikur 3 herë nga Shqipëria, të 3 herët jam kthyer. Po mirë, ti ke vajtur jo për punë, vajtur për studime. Për fellowship herën e fundit, por edhe mund të qëndroj njeriu nëse mundësit atje. E ke pasur këtë joshje për të qëndruar andaj? Pse të them që jo. Sikur të ishin kushtet e tjera në momentin që unë kam mbaruar studimet në Suedi, do ta kisha shfrytzuar patjetër. Por nuk më lejonin kushtet, atëherë tani kanë ndryshuar. Kam mbaruar shumë herët. Por ishte një gjë që më ka goditur nga një ekspert gjermani demografik alban, kam marrë me të, jam kthyer nga Suedia. Me zbritjen Gjermanie kemi ardhur dy në Shqipëri dhe më tha ku po shkon në Shqipëri, thash, mbarova studimet, po shkoj dhe më ka thënë diçka shumë interesante. Trishtimi i Shqipërisë do të ishte tha kur ata që ikin për herë të dytë të mos i kthehen më. Kështu që un jam në vazhdim atyre që jemi kthyer një herë dhe dy, po të tretën nuk e di. Ke bërë një herë, ke bërë dy herë je kthyer. Dakor, po nuk. Deri këtu trishtimi nuk ekziston akoma kam iden. Tani po ikë për herë të tretë dhe nuk kthehesh prap. Po mirë kur janë ditë, çfarë të sjell këtu pastaj? Apo thjesht pa mundësi për të ndryshuar. Shumë e thjeshtë. Jo, marrim i vizës edhe duhet të kthehesh këtu pastaj. Pa mundësi. Pa mundësi për të shënuar se vjen me një çep të madh, kjo është ide. Jo, kam ardhur, jo nuk e them dot. Kam ardhur një herë në Shqipëri me një me mision, me çef, me dëshirë, me patjetër e kam ardhur këtu që të mos kthehem më mbrapsht. Realisht e them këtë. Por pastaj krejt papritur e gjen veten që nga 2013 deri më sot ose 2012 ka filluar një val e çuditshme, mungesë shpresë, mungesë pune, është një val bye bye Ballkan e ka bërë Tim Xhuda atë artikullin e tij, jam shumë dakord që nuk është një sindrom e Shqipërisë, është të gjithë Ballkanit. Ballkani ka humbur shumë në këto vite. Por ne ndjejmë këtu te shtëpia jon, ndjejmë këtu kjo që na dhëm këtu dhe un prandaj besoj që sërish do ikja. Për fat keq. Domthonë ti ke qenë në Suedi, ke qenë ku tjetër? Në Amerikë kam qenë dhe në Angli. Edhe në Angli. Po. Në tre vende që në fakt nuk e përjetojnë këtë dëshirën për t'u larguar. Përkundrazi, është shqetësimi i atyre që vijnë gjithmonë edhe që futen brenda. Më shumë se sa po besoj për shembull ka vende si Italia apo si Greqia apo si. Duan italianët të ikin, po gjithashtu kroatët me futin në Bashkimin Evropian kanë ikur më shumë kroatë sa kanë ikur shqiptarë. Polakët gjithashtu. Polakët, domethënë ka pasur një krizë, por harroi një gjë. Për shembull, janë larguar katër polak në momentin që u fut Polonia në Bashkimin Evropian, por më një herë janë futur 2 dhe 3 milion ukrainas që kanë plotësuar vetë të tyre të punës. Pra domethënë qeveria polake ka marrë masa që ai boshlloku të plotësohet. Kështu që është një problematik këtu.